Kryqi Kuçka qënë prezent, para ditën e kësaj të entë në njësinë administrative dajqë, për të shpërndar ndihma ushqimore dhe batanie për 34 familje të prekura nga përmbytjet. Përcaktimi përfituesve të kësaj liste është realizuar me shtabet e emergjencës të pushtetit vendor të ngritur në bashkinë Shkodër. Do bëjmë shpërndamjen e 34 pakove, janë vetëm për familje cilët kënë pas prezencë ujtë rrëth banesav të në të kryqi ku që është solidarizu dhe për në mështetë, si që shikion një edhe ju, me ushqime dhe me batania. Ndërko, Dara Gjati thot se kërkesat kryesore të banorve janë mungesa bazës ushqimore për baktit, ndërsa situatën e cilëson emergjente. Në njësinë administrative dajqë, situata para citet pothuaj se njëjtë me një diferencë shumë të vogël zbritjes nivellit ujit, por situata është absolutisht alarmante për qështjen e bujqësisë. Këto banorë duhen në njërë të pa diskutushëm dhe këto fermerë që të subvencionohen në njërë të pa diskutushëm, sepse është e pa mujtën për balimi kësoj situatet. Sekretari Degës e Kryqit e Kuq në Shkodër, Shpëtim Boriqi, tha se kjo ndimes erdhi në mënyrë të menjëhershme pas kërkesës e bërë nga administratori i dajqit. Ne po e qëndrojmë pranë familjeve që janë prekë dhe janë dëmtu më shumë. Kjo është një kërkesë edhe njësisë administrative, por dhe Komisionet Emergjensave Civile, ku ne jemi antarë, jemi pjesë e Komisionet Emergjensave Civile, po ndihmojmë këtë fshat me 34 familje, me ndihma ushqimore dhe jo ushqimore. Ndihma ushqimore konsistoi në 40 kg ushqime, në 4 batanie dhe në një kit të mirë higjenik, domethënë që për këtë situatë besojmë që janë të nevojshme dhe mund të plotësojnë nevojat e një familje për një muaj, besojmë. Më herët kryqi Kuq ishte në lagjën e Ajasem për të shpërndar ndihma për disa familje të cilat kanë prezencë ujë në përbanesa.